Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar, u ka dorëzuar raportin e progresit presidentes së Kosovës Atifete Jahjaga dhe kryeministit Hashim Thaçi. Komisioni Evropian ka kritikuar në këtë raport autoritetet në Kosovë për dështimin e konstituimit të kuvendit, duke i cilësuar vonesat si kthim prapa, por ka vlerësuar punën për MSA-n dhe liberalizimin e vizave. Përfaqësuesi i BE-s në Prishtinë Samuel Zhbogar, gjatë një konference ku ka prezentuar raportin e progresit, ka bërë thirrje në emër të Brukselës zyrtar që Kosova t'i formojë sa më parë institucionet. 4 muaj pas zgjedhjeve të suksesshme, vendi është në rrugë pa krye. Shihet stagnacioni i qartë në mundësinë apo gatishmërinë e elitës politike për të zgjidhur problemet. Kosova tashmë po ndjen pasojat e vonesës në formimin e institucioneve dhe ekziston një numër i madh çështjesh në të cilat ka për të punuar kuvendi dhe qeveria. Pra, duke paraqitur këtë raport dhe progresin e vitit të kaluar, u bëj thirrje liderëve tuaj që të vënë rend të parë interesat e Kosovës dhe qytetarëve të saj dhe të gjejnë një rrugë përpara. Pas marrjes së raportit, krerët e institucioneve kosovare janë shprehur të kënaqur me përmbajtjen e tij, ndërsa kanë premtuar se sfidat e identifikuara do t'i adresojnë sa më shpejt. Sipërmjet Kosovës, raporti konfirmoi progresin e arritur në përmbylljen e negociatave për marrëveshjen e stabilizimit asociimi dhe progresin drejt përmbylljes së procesit të liberalizimit të vizave. Këto dy procese tani janë të konsoliduar dhe formësuar fuqimisht në agjendën evropiane të Republikës së Kosovës. Thaçi shpreson se raportin e progresit ta kenë parë edhe subjektet politike në Kosovë dhe të reflektojnë mbi nevojën e formimit të shpejtë të institucioneve. Presidentja Atifete Jahjaga përmes një komunikate për media ka thënë se Kosova mbetet e përkushtuar që sfidat e identifikuara të adresohen me seriozitetin më të lartë nga të gjitha institucionet. Jahjaga ka thënë se institucionet e reja duhet me urgjencë të jetësojnë për kushtimin për reforma dhe të adresojnë mangësitë identifikuara në raportin e progresit. Raporti i progresit për Kosovën thekson se qeveria e re duhet të fillojë një gam të gjerë reforma gjithëpërfshirëse, posaçërisht reformën zgjedhore dhe atë të administratës publike. Për Top Channel, Valmir Klaiçi, Prishtinë.